Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në orën nacionale. Sonte të pran jush do t'jem unë Benita Musolle. Paralelesh me institucionet e Kosovës, në veri funksionojnë gëzha lërshëm edhe institucionet ilegale sërbe. Herën e fundit që gazetari nacionales Mirlin Behluli kishte shkuar në veri të Kosovës për të raportuar për këto struktura, nuk kishte arritur t'i gjej kryetaret e tyre. Por ndonë se nuk arriti t'i gjej ata fizikisht, Mirlindi zbuloj më shumë për ta virtualisht. Për më shumë e ndjeki materialin e Mirlindit. Kush janë udhëheqësit e struktura paralele të Serbisë në Mitrovicë? 5 persona janë publikisht udhëheqës të komunës paralele të Mitrovicës. Ivan Zaporazac është shefi aktuali këshillit të përkohshëm të komunës së Mitrovicës. Në këtë pozitë, Ivan është emëruar nga qeveria e Serbisë gjatë një mbledhje në tetor të vitit 2023. Ka shumë pak informacione për biografinë e tij. Majdje s'ka hiç biografi. Megjithatë ajo që dihet është se Ivani ka të kryer Fakultetin e Edukatës Fizike dhe ka udhëhequr shkollat serbe në veri. Në herët ka qenë këshilltar në komunën e Mitrovicës së Verit, deri në ndërhiqjen e serbëve nga institucionet e Kosovës. Ivani u bë kryetar pasi Aleksandar Siparić u lirua nga detyra me kërkesën e tij. Në Mitrovicë është folur gjatë për një përplasje të Siparićit me Milan Radojčićin. Në media është raportuar se Radojčić kishte rrahur brutalisht Siparićin në malet e Kopaunikut. Së fundi, Ivani u pa në protestën e serbëve në veri, të cilët kundërshtuan ndalimin e dinarit. Ivani ishte në krah të Igor Simićit dhe Zlatan Elekut, udhëheqës të listës serbe. Ivani vepron kogjalërshëm në veri, viziton institucionet paralele që udhëheq Serbia, si qendrat e mjekësisë e shkolla, por përcjell edhe aktivitetet sportive. Përkundër që aktualisht është kuka zyrtare e strukturave paralele, Ivani ka guximin të dalë publikisht në protestë dhe të njoftojë për punën e tij në websajtin e qytetit të Mitrovicës. Përveç Ivanit janë edhe 4 persona të tjerë që udhëheqin në strukturat paralele në Mitrovicë. Dragiša Vlasković, Igor Kalamar dhe Dragan Radisavljević janë antarët të këshillit të përkohshëm, ndërsa Ivan Macenovski është sekretar. Për këta persona është e vështirë të gjenden informacione publike, përveç studimeve që ata kanë përfunduar. Vlasković është inxhinier, Kalamar është arkitekt, Radisavljević ka të përfunduar Fakultetin e Tregtisë, ndërsa Macenovski është jurist për profesion. Kosovarët që jetojnë në varfëri të skajshme shumë shpesh i trajtojmë si statistika. Por se cila historie e tyre është reale, komplekse, e rezultati dështimit të zinxhirëve institucional. 66-vjeçari Bajram Berisha nga Batllava e Podujevës është një prej kushtimisht viktimave të këtij dështimi. Donë se Bajrami do duhej ta shijonte pensionimin e tij, ai detyrohet që në moshë të shtyrë të vazhdoj të punoj punë të vështira të krahët, vetëm e vetëm që të mbijetoj. Rrëfimin e tij emocionues na e sjell Leonora. Bram në rrjetet sociale e kam pa një video të një burri fisnik, puntor krahu, Bajram Berisha quhet, e është i Batllavës së Podujevës. Ai në storje tregoi se nuk ka pas bukë me hangër për më shumë se 24 orë. Fatmirësisht unë arrita me siguru numrin e tina, edhe tash po duhet të taku prej afër edhe me fol për hallet e tina. O Bazi Bajram. Çishje? Ai e mirë? Mirë, çishje. Ai e vallai, mirë. Mirë, vallai. Apo 66. 66 vjeç, 67, mashallah si djalë i ri. Për 67, pe mas lufte, punoj punëtor krahu, jem dollë, dajnës. Para lufte, kum punu në për Serbien, për Harvatije, po kur gja. E tash, pe mas lufte, jem dollë të punëtor krahu, likës të kam se, një penzini 100 euro. Rrimën, s'po mu im rrimën paguhe. Uj një, dhe sene që së të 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 herë që më këputin rrimën. Po, ha? Po, valo, e të pëllidhe në që shpomoj. Po tut na povinë dhe ma i këtelin. E dru, vjetë ka muna më ka një mu për të dru, si vjetë që më ka prukur që vëllo, e aste një. A ki shpi? Shpin e kam, Halil Kastrati më ka marruve. Mendime të kanë marruve dhe shpina? Po mendime, a shpin e mire kam. E fmi, sa fmi ki? I kam 4 si ka. Bashurëtja të kishë? Bashurëtja më kanë ruje, 4 vjetë. Kanë ruje të bashurëtja? 4 vjetë. Dy janë të martu me e dy të shpi. A janë në shkollë, sa janë të mëdhaja? Vëllohi, një unë e ko në 20 vjetë, një unë në 18. E në shkollë, a janë në shkollë ato anë fakultet? Jënë konë në shkollë, ma njëra s'ku mujtë, veç u jenë në ollë. Diri në vitë para? Diri në vitë para, tani jenë në ollë. Sa e fshirë është Batimeran për ty si babë? Ka njëherë mësë me pasë pare më një që me hangër? Vëllohi, veç më të të më shku me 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 të më shku
ka heri marë dy bukatrin e përfura, mi epin, dy tri bukë, që së më shkujnë, mi epin, të i të punoj të një avqaj. Unë ty dëgjoha që the se ka pas raste kur njerës nuk ti kanë dhonë paret kur ti ke punu. Ka pas raste që s'mi kanë. Edhe? Në dy tre, kur që përshku me avlin. Për nime? Më ka thonë ti bje të fura, mëni, që ty ti bje sonë. Gjashtet e shtatë vjetë, so e fështirë është në qëtë mosh me punu si punëtor kroh, me qura e napu? Valoj, po fështirë po më jemë. Edhe jam edhe pas që e fështirë një 2-30 që të kukra që bile nxepi më mëra pore, së dizerë, flomë, gripa, ose dhje, vëlla një 2-3 po prasë më orë. Për një me? Po kre. E që 25 vjetë, ti delë qështu apu? Po, që 20, valla, merë mas luftën e një javë djetë. Një javë mas luftën e më dollë tani. Po në shatë fillim ka posë mu, që për ka posë në ujë mu manë ku e se, po në ishëm, po që këj vetë të 2024, të bëllë së da mështë, se e s'ka posë. Që mashallah, po do kësh ishë nushë si mulla, si djali ri? Që jam i edhe i mi, edhe i furtë, vëllë, mashallah, po që i mirë? Po, kur s'ka punë që me mu, ashtë që këtu vëlloj me gjithë punë po nëj, e që s'ka u që në 5, 4, 6, 3 gojnë, edhe që ashtu bojë thosë me lamë blu, kami. Shpinë gojnë, se kom sa të rënë me kohënë. Po, s'ko, jo. Që kesh në thonë që e rostim dy, një borek ma një grurë, sa ma, po konë par dje. 24 urë më t'i më në lusë, po, ta, me ta pa. Ma da një unë një 2 evrë shëfalës. Bjeta një me ta 2 evrë shkëva një gjëllëtyre. Po, në më në mëllonë si kalëtë, a unë që hasë, unë që hasë, unë që hasë, që dhejë, që komë me Nështë apo mi të gjërë me hosha jo kohë së partë. Edhe dole janë? Sëmë da. A ma mirë i shkomë është mi pa kalëzu hejtë. Se cili qëtet i ka karakteristikat e ti. E Prishtina fatkeqësisht duket se karakteristikën më të theksuar e ka bërlogun. Për te i deponive ilegale të bërlogut në lagjet më në periferi të Prishtinës, mbeturinat po e mbulojnë edhe qendrën. Për më shumë, Anita. Me datën 2 shkurt, kryetari i Prishtinës për Parim Roma përmes një status në Facebook ka deklaruar se situata me mbeturina në kryeqytet është alarmante. Kjo situatë nuk është hiç më mirë edhe këtu në tregun e Gjelbërt në kryeqytet apo i njohur ndryshe si pazarit tek RTK. Brapa nesh, këto mbeturina të cilat jeni duke i parë janë shumë pak për disa. Mirë po këto mbeturina deri në fund të ditës e mbulojnë tërë këtë pjesë. Djetë e që ka konë, se më bashkën për rinë spital. E këmë hjek i këmë shtu që anena, që tjetra deru më shilë kretë, pe i përdo. Qa me? Pasi që treqit e kryë qytetit, kontratën të cilën e kam pasur në kompaninë për largimin e mbeturinave ka mbaruar, ndërsa Agjencioni Kosovar i Privatizimit nuk e ka rinovuar këtë kontratë tash e disa muaj. Pra, tregjet e Prishtinës janë të mbuluar me mbeturina për shkak të një kontrate e cila nuk po nënshkruhet. Sipas rektorëve të cilët janë duke shitur këtu në këtë treg, këto mbeturina, këta janë duke i larguar vetë, pasi që era madhe cila vjen nga këto mbeturina po i pengon në shqitin e produktet dhe tyre, si dhe po i pengon ata që të qëndrojnë këto. Me qënë se adresa nga dyshkurti është të kryetari i komunës, zotri Përparim Rova. Atëherë, na për të rritohme me kryetarit se qka ka me bo kryetari për këtë gjendje. Qëkja është gjendja e mbeturinave në kryqytet. Pra, mbeturina. Më përgjigjen që kemi marrë nga kompania pastrimi në videot para, pra kena kanë thënë që njëherë në ditë vini largojnë këtë mbeturina. Po, qëto mbeturina nuk janë veç prej djeshit. Qëto mbeturina janë që një kod të gjatë. Pra, këta kontinjer, duke përfshi edhe këtë kontinjerin këto e cili është rëzu, ku
ku me gjush shtetarën veterinat. Nuk është në unë vend, që ato veterina janë ma shumë se një det, ndërsa këto tjerat po besaj që janë kriju prej djeshit. Mirë po prap, prej djes ka mujt me u kriju ka shumë veterina. Pro, gjendja me veterina në kryqytet, si që ka thënë, kryetari Rama është alarmante. Mirë po, përveç të shkurtit, një statusin e Facebook dhe shkarkimin e Ilirikut, situata po vazhdon të jetë alarmante, kryetar. Një kompleks banesori pa par deri më tani në Kosovë po ndërtohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept për hoteli me 5 yje ju ofron një jetë luksoze. Ndiqeni në vazhdim. Nëndvjeçari Anik Jerliu nga Prishtina ka lindur me një sëmundje, për shërimin e së cilës i nevojitën afërsisht 10.000 euro për trajtim jashtë vendit. Për këtë, familja Anikut ju është drejtuar institucioneve kompetente rreth rimbursimit të shpenzimeve, por ka hasur në disa probleme. Për më shumë e ndjekim rrëfimin e nënës së Anikut. Medina Krasniqi nga Prishtina më ka rrëfyer për peripecitë e mundimshme në të cilat e detyroi Ministria e Shëndetësisë të kalonte për ta shëruar djalin e saj 9-vjeçar jashtë vendit. Un kam bëu aplikimin për djal me datën 17 janar të këtij viti. Çka ka më bëu djalin? Djali ka më bëu intervenim, po ka më bëu intervenim të shuplakës dorës në një klinik të Francës, në Lyon, Francës. Aty ka më bo mundësia që me këthy në normalitet shplakën e dorës. Edhe unë isha, do më thonë, në nëntor, kam qenë në kontrol në Francë për djallë. Aty bisedojnë me mjekun e vendosët që të bëhet intervenimi radhës për Anikun. Edhe këthejemi caktojnë datën 12 mars për të muajt intervenimi djallit. Edhe këthejemi, kur këthejemi, vazhdojnë në tek fundi për mi dërzu dokumentat e djalit për intervenim. Edhe kur shkoj aty, do me thonë, më thotë se raporti konziliar, që përbot me në shkrimin e tre mjekve, thotë zoj, thotë, nuk vlenë ma shumë se dhe ditë. Raportit i ka kalu afati. Që do me thonë, kjo ishte raporti konziliar, ishte nëzirë në dikun në mujnë të torë, po kur unë e kom arë mujnë të torë, kom pyjtë sa vlenë dokumenti, se unë e kisha ato me logaritë ato me shku, me kry kontrolën, mu këthy për mi dorëzru. Edhe thot vlenë, thot 6 mujnë, thot kiko. Po i thomë unë aty, thash më falë, thash punë, kur e kom arë dokumentin, thash i kom pyjtë sa vlenë, edhe thot vlenë 6 mujnë. Mjekë të kanë tojnë. Po, mjekë. Thot jo, thot vjen keq, thot po kjo, thot vetëm 10 ditë, thot nuk ka afat, nuk vjen, thot duesh prej fillimit me fillu procedurën e komisionit, edhe përveç kësaj në thot duesh me siguru dhe dy profatura prej dy shteteve të ndryshme evropiane, thot për me mujt me realizu aplikimin. Edhe filloj ajo retencionin, se që është me siguru ato dy profatura tjera. Tjerave të kalume ka qenë vetëm një profatur, tash është botha me dy, duesh me dy, e që është me siguru dy profatura, e rudhi kratë, tha nuk e di. Edhe filloj të një ajo Maroku, ajo interesi se qysh me kompletu krejt dokumentacionin, ishtë qështja krejt në afat dhe ditor. Në gjitha këto, me siguru në një afat dhe ditor, për me mujt me nëzonë, dhe më thonë që të komisionin dhe mos mi kalu afati që ti komisionin. Po shkoj une në ortopedi atje dhe pja spjegoj doktorit
gjendjen, thash kështu kështu, thash jo, më keni thonë që vlen 6 muaj ditë, thash aty po më thonë që vlen vetëm 10 ditë. Aty njoftë që jo, na nuk kemi fajtor, njoftë që na ta kemi lëshu, kjo ka kjo vlen hala. O zotni, atje po thotë që nuk vlen më shumë se 10 ditë. Si nisi e gjithë kjo? Në rregull, thash, prej fillimit edhe vendosi me e caktuar datën, domethënë me shtidjalin, është data 16 janar që kishmi dalë djalin komision. Edhe marr djalin 7 mëngjes para komisionit aty. Po hin krejt mjekët aty në zyre, po marr mbledhja, po prisëm që po na thirrin komision, s'na thirr kërkush në komision. Po dalin mjekët edhe ndalin, kam thënë, më fal, thash, komisioni ka më majt, thotë jo, komisioni jo kry. E qysh nuk e keni thirr pacientin? Domethënë, s'ka qeni njoftu në komisioni që ka mu me dalë pacient para komisionit. Edhe atëherë kom, jom dalë komplet për vitës ta, ne? Kom shpërthy. Edhe i thamë, thash, doktorit, thash, ndëgjëm doktor, thash, nuk përfundan që këtë dokument sëtë. Une komplet mrapsht kom e këthy klinikën. Thash, duni me pas pak konsiderat, edhe mjarë pak keq, hajde prej me e jo, se prind prej që ti fëmijet vogël. E kanë marrë dokumentin, e kanë marrë dokumentin edhe e kanë kry, e kanë përfundu, do më thonë, pa idealin komision. Ka përfundu dokumenti, që kjo dokument? O në nëshkru me tre nëshkrime doktorve dhe më kanë dhonë. I kom sigu marrë edhe ato dy profatura tjera, edhe kom shku tek fundi edhe i kom dorzu. Edhe më kanë thonë, tashti mu dorzu, dorzu, tashti veç kur të shqyrtohet landa e djalit, edhe bëhet pagesa. Kam prit, që po japi një përgjigje, prit, s'ka përgjigje. Edhe që unë aune të hanën, edhe shkaj të fundi. Po pyti, thash, puna e djali, thash, po afrot koha intervenimit, s'kam kur farë përgjigje, a është bo pagesa, jo. E marrin e shohin landën, thot, më vjen shumë keq, një punëtor që punon në fund aty. Më vjen, thot, shumë keq, zoj, thot, po, nuk është shqyrtu, thot, landa e djali të hala, do me thonë, këto jenë fjallët e të hanës. Ma nuk kom qenë në fund. Edhe tjetra, thot, me shumë keqardhje, thot, po udhëzimi i ri administrativ, thot, nuk parasheh ma me tri profatura, po nuk ka, thot, pagesë para prake, po ki me shku me kry intervenimin, klinikën në vendin ku ki me shku, me i marrë fletëshimin e spitalit, çmimin e operacionit, edhe mu këthy në vend. Kur të kthesh në vend, i bjen këto në fond, atëherë ekzekutohet pagesa. E tash, une nuk e di, thash, ose ati kom thonë, thash, nuk e di, thash, kush e ka marrë këtë vendim, ku bazu që e ka marrë këtë vendim, se në asë një vend të botës, ti nuk mundesh me shku, të në mas pari, nuk mundesh një hemogram me shku me bo, pa e bo pagesën një herë. Di me bo pagesën, ki me kry hemogramin. E jo ti mu që me shku një vend tjetër, edhe me kry, me thonë, kry ma ti mu operacionin, une kur të kryet operacioni, kthej në atje, ma ndi të abojnë pagisën, nuk pranon asë një spital ashtë. Ka djali intervenin me së djali, datë? Djali e ka intervenimin me datën 12 mars. Une me 7 mars do të me urtu atje, me datën 8 ka konsultën me anesteziologon. Hmm. Ne kemi ndu me din qysh kemi adal, tash, qysh do mi adal, ka do eta, me siguru po, këto, këtë shifër prej i gati. Eta ashti, tashti, une, po, une kur kom qenë prej aty direkt, jom shku ministri, edhe kom kërku një takim me ministri, kom thonë, du më pas një takim me to më ma spjegu se qysh bëhet që kjo. Sepse une ose do na mu detyru me pagu vetë prej gjepi tam, nëse une nuk i kam, du të mi siguru ato pare, për me qu djallë, nëse du të mi ahup terminin. Sepse kjo nuk bëhet kështo, kjo nuk ka kërfar logike. Ka tha borç tha prej të kalumës tha me shtetin e Turqisë që duhet ta më paguaj borç. Do më thonë atë, tash ti paguhet ai borç, personat kënelit ta vijnë. Nuk është problem se çysh i siguron, hajde pi siguroj çka unë di çysh. Çysh i sigurojnë, ka shumë njerëz tjerë që nuk mund të më siguroj. Përkundër këtij mundimi, ajo s'do të dorëzohej. Vet fakti sa kom hek më siguru, do më thonë çto për fatura, sa kom hek në për komisionet në spitalin e ortopedisë, me dërgu djalin jashtë vendit për kontrola, me u këthy. Krejt këto, më ka detyru që unë sot me dal para medjave, edhe me majt që të intervjist me juve, që nështa dikon sa do pak, në vesh të dikujna, shkon kja, unë presë edhe pak nëse po merët në i vendim, po shqirtohet në bërd
rënda e djalit, nëse jo, atëherë duhet mi siguru parët vetë, por që nuk e kam besu asë një herë, që do më thonë ka marrë diri qëto që ti i dorëzën dokumentat, edhe pret me të po pagisa, edhe thot, jo, nuk vlenë, thot, ma kjo, po ti duhesh. Unë e këta, përgjigja e kësajna, unë i kom thonë edhe ministri, përgjigja e kësajna është, vjen keq po paguje vetë. Duke se njëri për fëmijën, njëri për fëmijën e vetë, munohet në gjitha mënyrat mi siguru. Cili është rëfimi për Anikun? Aniku këtë probleme ka muatë? Prej litjes. Prej kemi trajtu dhe ma heret? Edhe ma heret e kemi trajtu. Aniku ka 9 vjetë, Aniku shkon shkollë, shkon shkollën me Medjevori këtu në Dragodan, shkon klasën e 3, është një fëmijë shumë inteligent. Unë nuk kom pranu, në e profesion një infermire, po s'kom pranu asë njerë, du më thonë me punu, se ja kom kushtu, du më thonë, Anikut. Kom vendosë me mu kujdes për Anikon, se ka pas të fështirë Aniku. Kur ti pret 9 mujë, kur jesht atë zonë edhe pret lindjen, edhe për një moment, kur vjen, kur e kom lindu në Anikon, gjithë shka ka qenë regull, du më thonë. Edhe gjatë kontrolave, krejt në regull është mirë krejt. Kër ka linda Niko, edhe kër vjen neonatologja me kontrolu, thot zoj, thot e din, thot që shka linda fëmija, thash po mirë është, thot jo, thot zot, që thot edhe këqyre. Edhe atëhere jom që, du më thonë, lindja ka qenë në operacion, jom që e kom për mu, që me thonë, nuk ka shemë komplet bota mi krejt. O kom shumë e ronë, o kom shumë e fështirë, po diri sa nuk e kom pranu, diri sa nuk e kom pranu, në qëfar gjendjo fëmija jam, për mu kon shumë eron, po mande, kër e kom pranu, kom thonë, une nuk e kom bo vetë, zote ma ka që kështo, adin, e kom marrë djallin, e kom marrë fungat veti, dhe kom thonë, diri të desë, kom u kujdes për ty. Në fund botës, nëse gjindet një mjek për ty, dhe atje kom e shku, kom e të shku, edhe njejt kom vepru. Ka qenë shumë e fështirë për mu koha kër ka fillu më rritë Aniko, do me thonë, nuk e kom privu asë një herë, jone nuk e qesë jashtë, se e shohin njerëzit të njës për asajna, mentalitetit tonë që shqim na, edhin, e krytëzojmë njerën për një herë, gjithmonë janë këthy njerëzit e kanë qyrë, gjithmonë kanë folë, u, që shko ka që këtë fëmija, gjithdo herë konë e ramë për mu, kër unë e kom një, edhin, një komandë për njerëzve. Po, nuk, i kom qitë krejtë anash ato, edhe në beson zotin, atë shumë jam e ledhët me ta, atë shumë njëna e lumëtër që e kam, është shumë fëmi i mirë, është shumë fëmi i me që omë, është shumë i zgjutë, është shumë i dashtën, edhe më kalon shumë për shtypje një fjallë tina, kërë më ka thonë, jam shumë i lumëtër, tha, që më ke i lindë. E të fështire ka jetën, unë e di, Anikun e brena, jo, për mrena, po munona gjdoherë mi thonë që ti e fëmijë veçantë, ti e krijë në rregull, ti ki mu bo mirë, ti e i meqëm, ti denë, ti ki me mujtë. Edhe qa është me rëndësishme, është shumë fëmijë luftëtarë, nuk dorëzohet asnjëherë. Cili është mesazhi Medinës për prindrit tjerë? Mesazhi jam për këtë ligj pe quaj që nuk as pak e drejtë nuk më duket, po shpresoj shumë që kam ndiku me zbutë sa do pak, më këthy ajo që ka qenë, do më thonë, unë e mendoj që në qoftë se, ministri e vendosë një leqë tjilë, ajë duhet së pari, ajë ti njoftoj shtetet me cilat ka që si më thonë, raporte, po, ajë ti njoftoj ato për ullëzimet administrative cilat i vendosë, e më e jotë kemi probleme na prindrit. Se une nuk muj me bindë shtetin e Francës që kryma t'i intervenimin se shteti jo në t'avon t'i pagesë. Për të gjithë ju që po planifikoni të udhëtoni këto ditë lirë e mirë, na lejoni t'ju njoftojmë se Ryanair ka sjellu revolucionin e çmimeve të ulta në Shqipëri, duke ofruar kështu 17 destinacione të reja për në dhe nga Tirana. Nxitoni dhe rezervoni vendet tuaja. MC Kresha dhe Lyrical Sons sot kanë publikuar albumin e tyre të ri të quajtur 1681, pas të cilit publikim artistik nga yjet e estradës kosovare, natyrisht që pason një recension kritik nga Burim Pasolli. Për një komentim më special, të ftuar kësaj radhe, Burimi i kishte vet yjet e albumit.
E në vizitën e tyre në nacionale, ata u pritën dhe u intervistuan edhe nga Berat Buzhala. E ndjekim. Më kanë zonë burimi, paculli, zyren, me një dy legenda, po vjen i shkojmë i këshyrëm, ati që ka problemi ma i modhi. Ko rëzik që i kena arëgju fjolë, që dyur që aty të i full, të i bërtit me ta. Një onë i është drenicak, i prekozit. A di një atë forën, pikoj tje, pi drenicë me pe janis. Ho, ho, legenda! Po, po. Shumë nanguca. Po, po. Shumë se topi, ha, që a jeni, jë që a jeni. Pi drenicë. Kërë jështë kërë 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 kërë. Më shkej me një parazimor, jo thasha, mujna mërë me kompit me ta thash pianist, më dole ti ka pak me bojmë lajsan, po utët burime. Do është ti me nashti neve, para me në që që më thamë, tha, hajde, pja bojna edhe na, tha, po shkrujna, me bu freestyle battle, tha, sa i bërë normal. A ti me kon kina punë, vlo. Në një rrën kërë i zablasën, ta e di në rrën zablasën. Edhe na bojna është hajira, ka një. E di, a mundet më konë edhe hip hoper njëre, a kësh mujt më konë. A qëre, nëse... Rap po. Rap. Po, rap po, rap se di. Rap se di. Për shemë dhe thamë ka njëherë, une, qëre, shijet e mija për rap zëd janë, si më thonë, acquired taste, nuk janë, une si ngej sa me stelia, si a thejnë stelia, të bojnë sanë. Për mu është Salije Ferizi, Brenuci, Riza Bloca, Osman Sejfa, dhe më thonë, qëta janë... Edhe Augustinu, kërës bëndë. Edhe Augustini, Augustini e konë pak i pa disciplinu. Po e ka pas i stil të vetë. Ka pas, pa tjetër. Zonën e ti se ka pas kërkush. E tash, po në të shpesh thëmë, për shambull me pas le Osman Sejfa në Amerikë, shkonë si Bob Dylani, po tash ka le Mleçan, edhe o konë qaj që o konë. Artisti lindu në shkonë njeri, dhe më. Gjithmonë konform kushteve dhe konform venit, apo dhe në është... E pse na që kesh është një ajo nuk, si më thonë, ka njeri mlefuth, na? A disa kaseta është shpërndohë me gjitha neja, vëdin, nuk e kultivujmë qatë sanë, po thamë që na du të më knuhin e qitelia në nëstop, po me konzervu qatë farsenje, është interesant. Nëjse, no, unë e festimi kështu jena shumë fonsat më dhejtë të Gjerikos. Okay. Gjeriko e ka një stil të vetin, e ka bu një stil që t'ngrët gegrëk. Okay. Po, edhe po, unë po. E shumë e vlerësej qatë rrymë që ata e kanë kultivu, okay. e kanë bonë qatë stil edhe i rrinë qasoj mas. Sa dhe që edhe pjesa urbane vlerësën, po thoma e pjesa gjithë përfshirë se e ka pak problem me botë qatë qasje. Po të ki do me thonë, si Gjeriko që e ka morë e ka shkri qatë e pësë komtarë, qatë vlerë komtarë e ka shkri edhe e ka bo në një rrymë mrena rukut, po e ka bo një stil gjegë rëkë që ka shumë elementë. Unë me Florentin ku full njerë me Boshnjokun, fantastik djali. Dhe isha, a vëdin që është... Mendja, ma e ndritur artistike në është ta. Qërë dhe folklori, i ko një 20-30 kongës, si janë 2000 kongës, më thonë, një 20-30, që javlin mi gjithë që ato që i kanë knunë që ata maherët, i mi përpunuë, mi regulluë, mi, si më thonë, mi vendosë dikona, a vëdin, se janë te për të mirë, është gjuna teksti, këtë sanët janë, a vëdin që është. E vërtet. Unë e mëne që janë në Mëndoj që jenë nështë anë që në qështë i kongë. Komën si, abë dhe? Ko, se nëse këshyrum që ashtu minimum 10-15 kivis që mi ditë vukë. Po, po. Dhe në kunallu me këshyrum. Që nga që zdi më kënë bërë. Unë kom qëfë mingu live, noda. Po, kom qëfë live mingu, kom qëfë mingu. Ama dhe mu në kom përqenë që ajo euforia të prunga. Ja, janë gëma, janë njërë është. Së përdu mi shojt këta, apë din... Jo, si në orë nga me shokër kënë. Në hip-hop, edhe në rap. Shoj. Jojo, po kolloj loj, si më thonë, liga është, apë din, është liga... Qashtë është edhe besej edhe kjo... Që është? Jargoni muzikës, dhe me thonë, muzikë rapsodike, edhe ajo ka, i ka që ato nivele. Kure në gënë ti... Ta, ka një album njëre. Ha? Rapsodën, rapsodën. E di, di. A ty shka pos me pos e amnin muzika altis? Se e përmenë në porzët më arë, Salije e Ferizi. A po, a po, a po, këna pos me lona. Se këna kona, dhe që këtë se vendosët. Po thamë, se s'patë shumë elemente që anë amenojnë a me shti, kur dojnë a me lona një amën të albumit t'il. Këtë me cover, me këtë në kongati, këna pos me morë, është një albumi legendari, Salije e Ferizi, dërshë që në ata dhëtë me tesha, me katë lëke me plisa, edhe që kena bërë qatë, ove që këtyra tona me edituë e mishti në
unë bëja Igor, shpesh thëmë, unë e morë në Prishtinë me legalizuar absurdinë, dhe më thonë, kërë e morë në Prishtinë, këmë thonë shumë vëtë mi, e morë me dekriminalizumë, me thonë qërë. Që ka ushtru edhe me rimo votë, e morë në Prishtinë me legalizuar absurdinë. Amo, njerëzit e kanë harru pak edhe nisanë, me qenë se vesh pëfullim për Salinë e Ferizi. Salinë e Ferizi e në fitus të Kongës... Në 67-8, po, Lëndër. Lëndër. Po. Njerëzit nuk e... Shumë njerëzit nështë ta nuk e din këtë sen, po e në fitus të festivalit Kongës Folkloristike të Botnurë. Ok. E Salinë e Ferizi. Amor shmim. Po, 67-8, a? 67-8, që atë një për. Besë në 68-at, po, nuk e një për. 68-at, të rem, na? Tham, u kryk që gëvër për. Dhe të drenit saki e njëjtë. Parësisht, gjatë luftës dhe ishëm qikne e drenica. Mas luftës dhe ishëm najna drenica. Parësisht, ku ishin pozicionet. Por mene që kreti e natë njëjtë, pa marë parasysha i drenicës, a i lopit, a i dugajinit, a i anamorovës, a i nërëdimës, a... E qatë një më bësë e djusë, një orë? Albumin e kanë këta njëri, nesër del albumi, këta vendosëm po, me orëthe na, me bo breakdown albumin, kena me lëshu krejt albumin 25 kongi, ko, dhe kena me analizu se, hej, unë janë niva një 2-3 sene njëri, e kesh avere një resht, 4 kuptime, a bëdin që të qënë Google search, ollo, janisa mu kompleksat. Qa dosh me thonë autori me këtë. A bëdin, te këshiro, po kjeta është do me thonë që së është trash, nëse me nej që jo trash, ko me thonë që jo trash, po për e i kore kresh. A ku të zonë dëjën e jote. Rehesh si të e të dosin. Edhe nëse na kritikan, men, pasha zotin, normal, mirë së na vjen, kërkujtë si vjen mirë, asë një artisti, po na du të me pas qatë aur, që me marrë me sportivitet edhe kritikën kërta bëndikur. Edhe nëse ti thu, festimi e kresha që tu e kanë bo keqe, kanë bo trashy, whatever, qëfar dush termi zgjë dhe ti. Nëse ti me nënë që ashtu, na e respektojmë menimin tënë. Zdo me thonë, ti me thonë, hej, gjithë qysh, adin, që është mirë se shia është relative. Dhe i dikunë relative. Preja mendimit është e lirë gjithë mund për gjithë shajë. Po për njerëzit që e ngojnë muziken me pasion. Se jo, adin, gjithë ato e ki mirë, e masa është masa. Na e kena pas një trip gjithë, kur kena bona projekte tona, albume tona, gjithë mund synimi u konë me kënu për 20%. Po. 20% shënë një cili e ka qatë menimin kritik. Mm-hmm. Ta ne edhim që 20% shënë është dhe një 20% tjetër, që rrinë me ta i imitën pak, e munohet me stimulu, që kjo adhon me nëj që gjdo artisti mirë, së një artisti mirë nëse se alter yourself above your ego, me menu përtej që asoj, apo kuptën se është shumë rëndësishme, kresha është artist, e kohat egon artistike, po është shumë mirë me kuptu në jërë, okej, okay, burimi kë ka ajter, po dhe i ka tresh, bla bla bla, amo është mirë në jërë, ka dalë bre, mos e ka mirë nashta, mos është edhe që ky angle, mos është edhe që ky këndvështrim që nashta, unë e duna me përmirësu, është mirë mos me menu gjithë sen që jo personal, kështu. No, personal nësë menojmë kur që do të me pasë në i gazetarë. Amo e menojnë shumë. A te ke funit... Se të një volë për vetë. Na për vetë i pofullim, edhe kur na kritikon, jena okej okay me atë punë. Edhe në... Qëre, fjalla jam së është fjalla e Zotit, e këmë thonë plët herë, unë jam veç një njëri, me një menim, po është... A? Është më modest. Së bë modest. A, po është... A, është që pak njëzve ju dhemë, kur se ti shekon ti pa posë në e farë impakti, influence... Po dhe të këshin një njëru, ve, së këshin në donë... Së këshin rrështë. Së këshin rrështë. Po, tripi është që nështë e ke bo një impakt, sepse tashtë pi bjen me thonë që po ka kuptim, ose të paktin nëse s'pi jashillën 100%, jetu jashillu për misë 70%, për që ata edhe njerëzit... Ama jo vesh për muzikë, vesh, nëse s'edhe një industri. Kur gjo në kjesë për para, nëse kritika nuk është relevante, dhe më thonë, se nuk luj në ketë futbol, se më thonë, nëjse Garellin e Kiri ka lujt futbol, po si do qoftë, kur e banaj Match of the Day, që është... Po, në BBC që është. BBC që është, dhe më thonë, ma nej krejt me trenera, me krejt me Guardiola, me krejt kanë mbule dhe me ngu kritiken. Dhe më thonë,
e Premier League është e mirë që është për shkak të kritikës. Ka një herë kritika bëhet me autoritet se sa vetë autori. Po, vetëm për para. Fiks. Po, më në si shoshni në tranzicion, alo, jo vetëm muzikë. Po në gjithçka janë në tranzicion, domethënë na natu zhvillu. Tash edhe duhet me ditë që na janë atë ordhë prej një u bënë shumë vjet, po tash fatkeqësisht do të më thonë se janë atu shku drejt asaj që me kuptu me marrë me sportivitet çdo kritik, si për muzikë, si për sport. Nëse nuk më rrina me kalit veten, me mësu veten që na do të edhe me u kritiku, atëherë për shkak të po bën muzikë, po nuk po bën muzikë për vete, atëherë mos e publiko. Bën po për vete, ti dush me kuptu që dush me prit edhe të mirën, edhe kritikën e mirë dhe kritikën e keqe. Nëse i marr 2 milion views, apo 2 milion ve, it's public information. Çfarë ti thash edhe më herët? Në tranzicion është edhe popullota që e ngon muzikën, edhe artistat, edhe gazetarët, edhe krejt. Kështu që a dhe kjo e puna sikur ajo konga e shkolla suksesit që të kreshë, s'te beste. O, shkolla e suksesit, edhe i na jap, e respekt, po, respektoni i vetë me i reper artist, në ashtat që dhe të respektoni gazetart, në qatë kohë, nga i e shkolla e suksesit që tashti kur dhe kryu në njëre. Nuk po folë shumë për atë zemë se... Ose si jom kohë në në marët, që një vjetë. Jo, o e bërë që kohë më beratë. Nuk po kemë më rapsat, njëre. Shatë fajë, shatë fajë. Shatë fajë, shatë fajë. Nuk fajt e na për shkolla suksesit se si kena bo videoklip. Po mos harrojmë edhe isa mbrana. Unë menaj që ma najs që si keni bo. Jo, if you ajo, know, you know. Ajo po, se na qashtu e bojna muziken. Po ka njerë po do të nashta edhe mjau... Mjau ja, vizualizu. Exakt, që ajo për qata po thëmë nashta e kena një pik. TikTok e na myte, bre. Nashta e kena një pik të fajt. Qërë, TikTok e është një sen që është trendi që shukon... Gjdo pi hi-fi vit e MySpace e to, ja, tash... Sot të boje e ba të bo MySpace në tram, nëse të kujtohet. Tash, TikTok e ka një impact të madhë momentarisht, edhe... Nuk më nëshmi u kundërvy edhe të ke funit vish dhëtë me... Dhëtë me embrace. Në halo se kena embrace, halo e kena qelë kajtë TikTok se di kërkush që e kena qelë, halo... O, me kësi me amrat në... O, o, jo, me amna në rrë. Me kësi rrgjo po bujnë kolegë, një u qurë i komë. Jo, më përdur. Po, alëzoj drejt, abedim. Që s'dysha, nuk dysha. Njere, te për izi, e ke po, si po klikon direkt në video po të qatë. Edhe po... Po, për shambull editimin, aden... Jom të dit, adem sa keq jom të jeditu. A i ke po da, që i ku më bëgë shtove? A jo? Nuk rrig, gati kur shrinë TikTok, se që e ku më vrejt nësem për TikTok, i dështë që qaqë shumë, do me thonë, është adiktiv, qaqë shumë është magnetik. TikTok, o? TikTok, so që e mërë një njëri edhe 2 orë të amon, veç në slajtë. Po, po, po. Adem 2 orë njëri është vishë të përshë. Shkoj dita, shkoj dita. Që nusëm ka... E të kishëm najtë nanë TikTok si kishë e kunis të peskong. Jo, adi qa problemi. Unë kam TikTokun, po kurs për nuk për dashuru në TikTok. Mu më kanë hukë 3 orë në to, si kur që eshtë, ashtë që ko ka kësan. Content që të ndereson, garant vishë një herë. Adi qa më dirë që një ditë, e ty hek pukqra, thërë, qka li... Algoritmi për ishis poshtë. Se lëvarët algoritmi që shumë e mirë. Nice! Bravo, shumë një për me nëjsa. Këna tripi është që, na që kem IP-ja, do me thonë, këtë nuk e sistem, nuk e në IP-jat individuale, po e në... 3000 veta ka një IP. Exakt. Edhe që ajo e shkakton që, do me thonë, që akëshyrin për apërsisht, me përqinë të masa, qaj logët ta qëtë ty, pastru, kjo farë në algoritmi që ka po... Në momentin që ti ja... Të më pastru veshtë, të më dilëshin mi bo operacion veshtë, kështë adonë? Po më bënë desë TikTok-i, po më amonë tënë TikTok-i. Po dhe... Tu e bloku kamerën, mos po misha veshtë. Ja, e një të knohë shumë atje më heqa, jo, a kështu me jetë, a qështë pjo do këtë... Mashallah, fa në bërë, shumë mirë, shumë mirë. Ajo thonja... Nashko si janë një zëni debat me kreshën, së tash edhe një erë ti hinë. Nashta t'inglën klishe, po edhe n'ko është e mirë, nëse jetë atje limona marë limonodë. A po ki angth në janë njeri, a po ki problem me stres, me... Jo, jo, jo. Në fakt, kuj bja angthet, dhe më thonë. Jo angth, angthet dhe t'u m'karo kresha. Ja mëndove i stas Halil Badakova. Po dhe, qëll është njëre, e vëzhe? Zdi nuk është se cilin njëri ka opsën dalë. Nuk je sfidu në jarë pëj. Zdi një herën një të kom pos një panic attack.
që e majnë menë, kërë mojnë. A fo? O pëdalojnë, panikët e tjetër, angthe tjetër, depresionit tjetër. E vërtet, e vërtet. A ma keqë të definicione në ahenin 20 vjetë të fundit dhe rëpë tjetër? Po, keqë të definicione vinë me... Keqë të definicione vinë me... aftermethi për jetimit luftës. Po dhe... Në e kena fatë këtë se njerëzit nuk e diskutojnë shumë dhe nuk e në të hapun me full këtë sen. Pikres, që ata të vetëm? Je, përshkak se... Në kena përjetu luftë dhe... Shumica e njerëzve që studiojnë dhe më thonë këtë menjen e njerit, kalzojnë që tek mas dy dekadave fillojnë më shfaq... Që e mental health në Amerikë vën o legalizu si temë, dhe më thonë. Po, po. Me që to, si më thonë, Prozaki për shambull, që është njone për antidepresantë dhe matë njëfshëm, kur kanë fillu me shti Hollywoodina për filma asene, ata kanë bo me pretekst, të më thonë, mërnisen për njerëzësht. Po. Se në Amerikë dhe në vitet 80 tabuokon mental health, e ta është lemote në aktu. Një shokë jam i thotë, dalimi ju në përëndimin është në përëndim shkon të psikiatri, në Kosovë qojnë të psikiatri, dhe më dhëmë... Po, është më psikiatri, dhe më dhëmë për doja, është të bitë sëndesë. Êshtë anë i mirë që menej që neve nga ka animu shumë si popull për me minimalizu që të sene, është që nasi njerëz i jena njerëz të komuniku shumë. Po, shambull që është me sabat, delin kafe, skolide që ti për shambull... Rafej është e kujshia. Ju më të shankisti, të ta që shtofen, ajo është e fshi aparatin, dhe sa ta bëna e kafen gati, muhabet t'i kime bo me tolja 20 minuta. Menë që psikologën të kujshin. Ajo është me kundër ta shkon mu qef, për shambull, e i lop të zdojnë me një kur, aj berberit i kalzon ketë lojme të mund, shme që ka ndusën. Si Na ka një mumi të i kalu pa ka shumë që të kriza pa u vrej qaj saj defekti se do të me kuptu që gjdo vend që përjetën luft edhe në ka me pas aftermethin e që atë në gjana pasojat ka mi përjetu edhe na i kena përjetu që ato pasoja po me mat minimizu me përshkak se si njerëzi i nakon... Qërë, numri përshamë dhe drasë vë rritë ekstremisht shumë dhe më thonë në krejt drenicën është, unë e kom studiu juridiku në këna posë mjekësin legjurë, mësë ishëm, në krejt drenicën një 40 vjetë visë dy vetëvrasje në botë, më thonë, pe luftës dytë bëtë nërë, dhe në 89-ën, numri i vetëvrasje vëkon... A dhe më thëmë në jonet që s'kam posë platformë, së është epidemike pak, momentin që del, mediat... Pak kulturore, pak epidemike, dhe më thonë, religioni... Po shumë faktorë, shumë faktorë, shumë faktorë. Nuk jam e farë ekspert i kësoj lëmis, po është edhe puna pak edhe rrjetëve sociale dhe dhe media. Edhe shpërndarjes lojmit. Për shamëll për para dhe vetëvrasës nuk i kanë thonë vetëvrasje. E kanë mojë pak, shefte, sene. Shefte, jo ndodhë vetit negative që pëndodhë dhe shtashtë nasi shqiptar, Kosovës për shkak të na pak si tabu po na bjen kret. Siç apo ndo. Ka ndodhur më herët, po nuk ka pas portal, nuk u kon nacionale, nuk u kon atje tjetër, nuk u kon. Lojmi s'kam rrica shpesh. Shumë. Lojmi hala. Ne nuk kemi pas, e shojmë kreshën, si më thon, në klipa me ku më di sa Bukurush ai beçari atje më nën që ton do të shtojë. Po, çaj presioni media vështirë. Po. E çaj jam anë të shtin ti nën thabo den se ti. Je pa Instagram, jeta reale, jeta 100.000 lloje të jeta vjen. Ti që e kanë aty bi atje, di që Bajat është, do më thonë, nuk i ka kreqat jetën që është Ne! Qërë, mjeri, dhe thashmë... Kërëtë e njëzë, dhe shkoj mas ditë rritë e shpija, shtrena, këshyri... Premier League në këshyri, si kur ti... Kërëtë e promi në agon me një gjerim videoklipit, si kur jem shku në shpes dish, a janë kom të mija, dhe dhe am vike keca... Se njëzë më në që lash me tomele, me trandafile, atë... Shumica statistave që jeshin atë, e vresha edhe që ishin lodhë dhe ata për një me edhe që sa shtirë koka edhe nëse njështë të këshyrin gjithmonë produktin final. Sa 3 minutë. Po, gjykojnë bazuar në produktin final, a për shembull pezom se kemi shkuar të ngjirime për 2 ditë ka 8 orë pa ndërprer ose deri 2 orë pa ndërprer me punë non stop tu e përsërit ato e krejt atë nuk e vrejnë. Po, çka është, çka është realiteti asnjë punë s'është lehtë. Unë mendoj që as nuk ka punë të lehtë, dhe çdo punë duhet të më respektu. Gjithkohë na duhet më jadë, më vlerësu profesion. Ja ja pakon. Darat mu mu pi dorë. Ani, shumë trenorin që ju kena pasha zotën, apo den. Faleminderit për festën. Ti më kanë respektu. Jo vetë ju kena ashtu, po ju kena në përgjithësi kështu in general që ekziston apo den se e bën shumë atë pasun ambientin ton. Kjo na bën edhe më një mirë. Ju jeni njerëz që jeni më shumë tani. Jo, keni përgjithësi. Kjo është presion. Jam me përgjithësi. Presion. Kjo është shumë presion. Ju nuk keni që keni mungsh një hapësirë, apo ju keni pru vlera, apo edhe si muzikë, edhe si kulturë, edhe si sjellje,
Ama na dhe i kena gjithë ato vlera, nuk është që ne kena zbuluar. Po sa qërështë edhe ju ty, nuk keni njerës skandaleve dhe se dhe ato ndodhin, po si do qoftë. Na munum sa me minimizu gjonat që neve s'na vdukën atraktive për synimin që e kena na. Na kena qef me gotë njoftën për muzikën që e bojna, njerëzit me ditë që kjo është muzikë, te ke funit është ekspresionim, është pikpamja një artistit, që thatë Scorsese-n që e përmenit dikush, e Scorsese-n kër e ka bo Goodfellas, produksionis ka dosht me a marë filmin, ka ndosht shumë, me a editu shumë filmin, se ka pos shumë dhunë në filmin, non-stop. Sa që e kanë u detyru, dhe me thonë Scorsese-n me fillu filmin, me skenën e dhunëshme që është ajo vrasja e Billy Batsit që ndodh me, dhe me thonë, kur fillon filmi është ajo kjerë që përstritë dhe dhjo e skinë. U dasht me fillu filmin që ashtë që me paralajmëru shikusin... Shka është sopi. Shka është sopi. Po dhe ku je ka hen? Exakt. Ku je ka hen? Mas më të asit aty të u punë të vetë, ama ne... Tani ku ku prejmë. Ja, exakt. Me nëzës për pres me po këtë pjesën e ju. Po, po që është që ta është direkt në studio. Ky ishte i tërë materiali që kishim përgatitur për ju shikues të nderuar. Për të gjithë të tjerët që nuk mund të na përcjellni në këtë kohë, mos harroni të na gjeni në kanalin e Nacionales në YouTube dhe për të gjitha video raportimet tjera në faqen tonë nacionale videos në Facebook. Miru pafshim nesër mbrëmje.